Edhe pse u rrit dhe krijoi pjekurinë sportive në Zvicër, Taulant Xhaka zgjodhi ngjyrat e përjardhjes, ato kuqezi për t'i përfaqësuar. Një cikël i cili zgjati nga viti 2014 deri në 2019, 30 ndeshje në total. Tashmë në moshën 34 vjeçare dhe i tërhequr nga futbolli aktiv, me protagonist Taulantin, është publikuar traileri nga emisioni Legjendat Flasin në kanalin e FSHF-s. Vëllai i madh i familjes Xhaka është rrëfyer nga debutimi tek patriotizmi. Kisha vdekur për fanellën e Shqipërisë. Me shumë emocione ka qenë debutimi im i parë me fitore, ishte si një ëndër, thot Xhaka. E gjithë familja ka qenë krenare për mua, janë fjalët e Taulantit. Pas publikimit të trailerit nuk mungoi as reagimi i vëllait të tij, mes fushorit të Sunderlandit Granit Xhaka. Kapiteni i Zvicrës përmes një story në Instagram shkruan: "Jemi të gjithë krenar për ty", teksa shpërndan videon e Taulantit. Taulant Xhaka e bëri debutimin te kombëtarja më 7 shtator të 2014-s kundër Portugalisë në Lisbon, e fituar nga kuqezinjt me golin historik të Bekim Balajt, ndërsa trajner ishte Gianni De Biasi.